Mirëmbrëma, shikues të nderuar, po japim lajmet në televizionin Tema, por para se të fillojmë, ju njohim me titujt kryesor për sonte. 5 persona u dënuan lidhur me rastin medikus. Kuvendi Ferizajt shqyrtoi raportin e punës së qeverisë lokale për vitin e kaluar. Prej një muaji, Ferizajt i mungon vaksina kundër paralizës së fëmijëve. Buk si në shtëpinë tuaj. Orex, knatësia e gatimit. Jetë në çdo pikë të ujit. Uji lubeton. Dini Company. Qendër ekskluzive dyerve dhe dritareve nga Gjermania. Produkte të kompanisë Vestag Getalit. Dizajne unikate, cilësi dhe garanci 10 vjeçare. Shitje e laminatit gjerman. Dini Company. Dini Company. Në Veternik Prishtinë dhe në Ferizaj në Magistralen për Prishtinë. Ferplast Ferizaj. Prodhimi gypit të korriguar deri në fi 1000. I tubit të uji deri në fi 630 dhe prodhimi tubit elektrik me fije plastike. Teknologji moderne për prodhim sipas standardeve ISO dhe standardeve europiane. Ferplast, 50 vjet garanci. Gjykata themelore e Prishtinës e udhëhequr nga Uleksi shpalli sot aktgjykimin lidhur me rastin medikus për përfshirje në trafikim dhe transplantim të paligjshëm të organeve në Kosovë në vitin 2008. Gjykata e gjeti fajtor urologun Lutfi Dervishi dhe e dënoi me 8 vjet burgim e 10.000 euro gjob, të birin Arban Dervishin me 7 vjet e 3 muaj burgim e 2.500 euro, kurse Sokol Ajdinin me 3 vjet burgim. Islam Bityqi dhe Sulejman Dulla u dënuan me kusht me nga një vit burgim. Ilir Recaj ishte zyrtar në Ministrinë e Shëndetësisë u liruar nga të gjitha akuzat. Ndaj të akuzuarit të shtatë, drejtojnë Jilta, janë hedhur poshtë akuzat kundër tij. Akt akuza e mbron edhe shtetasin izraelit Moshe Harel si trurin e rrjetit për rekrutimin e dhuruesve dhe identifikimin e marrëzve të organeve, ndërkaq për mjekun turk Yusuf Sonmez thuhet t'i ketë kryer operacionet në klinik. Që të dy, ndonë se të akuzuar nuk janë sjell asnjëherë për para drejtësisë në Kosovë. Sipas akt akuzës, viktimat ishin rekrutuar nga vendet e varfra të Evropës Lindore dhe Azisë Qendrore. Atyre u ishte premtuar shuma prej 15.000 eurosh për organe, ndërsa ata që i pranonin këto organe paguanin edhe nga 100.000 euro se cili. Akt akuza thot se afro 20 viktima që janë identifikuar deri tash nuk u janë paguar shumat e premtuara me gjithë që organet u ishin marrë. Kuvendi Komunal i Ferizajt u mbledh sot për të shqyrtuar raportin e punës së qeverisë lokale për vitin e kaluar. Diskutimet e shumta sollën vlerësime lavdëruese nga ana e kuvendarëve të partive në pushtet dhe vlerësime kritikuese të partive opozitare. Gjatë paraqitjes së përmbajtjes së përmbledhur të raportit, kryetari i komunës Agim Aliu i u drejtua kuvendarëve duke lavdruar punën e ekzekutivit komunal. Kryetari Aliu tha se përkundër një mandati të cunguar, suksesi i punës ka qenë më i madh se në vitin paraprak. Ai tha se raporti pasqyron në mënyrë të detajuar për kushtimin e qeverisë lokale për rritjen e cilësisë të jetës së qytetarëve. E në anën tjetër, opozita paraqiti një sër kritikash për raportin e punës një vjeçare, duke e quajtur atë edhe të vonuar. Opozita tha se raporti është tetë voluminoz, mirë po nuk përmban të dhëna të sakta. Opozitarët vlerësuan se ka mos përputje në shifra në zyren e prokurimit, ndërsa vlerat e planifikuara për kontratat janë më të ullëta se shifrat e vlerave të kontratave të lidhura.
Në anën tjetër, këshilltarët komunal të partive në pushtet, tanë se raporti në fjalë pasqyron në një punë tetë të mirë të komunës së Ferizajt dhe avancim të ndjeshëm të ofrimit të shërbimeve për qytetarë. Ndërkaq, paqartësive dhe pyetjeve të kuvendarëve, ju përgjigjen drejtorët e drejtorive komunale, si dhe kreu i ekzekutivit të Ferizajt, Agim Aliu. Kreu i Ferizajt vlerësoi se transparenca dhe llogaridhënia, shpenzimi i buxhetit, është bërë në shkallë mbi 95%, ndërsa është bërë pothuaj 100% shpenzimi i grantit qeveritar. Autoritetet në Prishtinë paralajmërojnë Beogradin se organizimi eventual i referendumit edhe në territorin e Kosovës do të përbënte një veprim antikushtetues, ndërsa pranojnë se Kosova ka pak mundësi dhe kapacitetet që të pengojë mbajtjen e këtij referendumi, sidomos në pjesën veriore, zyrtarët në Prishtinë thonë se një veprim i tillë i Beogradit do të përbënte një vazhdimsi të ndërhyrjeve të Serbisë në Kosovë. Një vlerësim të tillë kanë bërë presidenti Atifete Jajaga, kryekuvendar Jakup Krasniqi, shefi i grupit të AAK-s të kuvend Ardian Gjini e të tjerë. Reagimet në Prishtinë pasojnë në paralajmërimet nga Beogradi se të martën mund të merret vendimi që të shpallet eventualisht data e mbajtjes së referendumit për dhe kundër marrëveshjes së arritur me Prishtinën, përfshirë edhe territorin e Kosovës. Qendra e vaksinimit në Ferizaj nuk e ka parë të arsyeshme të organizojë ndonjë aktivitet shtesë gjatë javës së imunizimit që po mbahet në Kosovë. Sipas kësaj qendre, sensibilizimi i qytetarëve për rëndësinë e vaksinimit bëhet në vazhdimsi e jo vetëm në raste të caktuara, siç është java e imunizimit. Java e imunizimit në Kosovë, qendrën për vaksinim në Ferizaj e gjen me mungesë të një vaksine të rëndësishme, atë kundër paralizës së fëmijëve. Drejtues të këtij institucioni shëndetësor në Ferizaj njoftuan se kjo vaksinë mungon tash e një muaj. Kërkesat, sipas tyre, janë bërë në Ministrinë e Shëndetësisë, por ende kjo vaksinë nuk erdhi në Ferizaj. Ajo zvaret prej ne, për shemo, po është mungesa që në të arshme mundet me u reflektu në që se për shemë nuk për në asjedhin vaksinën kundër paralizës së fëmijëve. Kështu që i kemi vaksinu të gjithë nxënësit e shkollave fillore të klasës pare dhe të gjashme për fshatra, ndërsa në qytet vetëm të klasës gjashme për shkak të kësaj mungesës së vaksinës kundër paralizës së fëmijëve, do të presim edhe këtë mujnë peri ka gjysa e mujtë maj. Përveç punës së zakonshme, qendra vaksinimit në Ferizaj nuk ka organizuar ndonjë aktivitet të veçantë në kuadër të javës së imunizimit. Drejtues të këtij institucioni shëndetësor thanë se sensibilizimin për rëndësinë e vaksinimit të fëmijëve po e bëjnë çdo ditë në fshatrat e kësaj komune si dhe në qytet. Ata u shprehën të kënaqur për përqindjen e vaksinimit të fëmijëve gjatë vitit që lan pas, por edhe me vetëdijen e prindve për t'i vaksinuar fëmijët e tyre me kohë. Një progres në këtë drejtim vrehet edhe te komuniteti RAE, pasi që dikur ata dinin t'i neglizhonin përgjegjësit për t'i vaksinuar fëmijët e tyre. Vitin 2011 kemi përmbyllur me 1% prej 98.8%, kështu që është në një sukses i shkëlqyeshëm. Edhe përveç thirrjeve që i çojmë edhe popullata, për shembull prindët janë tepër të vetëdijshëm, që kur të ashkrujsh për mas kartelës, për shemë që duhet në vaksinu fëmiju, ata jenë në tepër të përpikt dhe i bin fëmit e tyre për vaksin. Këtë vit, moto e javës së imunizimit është imunizo fëmijën sot, dhuroj ati shëndet nesër. Aktiviteti fokusohet në nevojen që të ngritet vedia e prindërve dhe kujdestarve, po ashtu edhe gjithë popullsis për rëndësin e imunizimit. Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor njoftoi sot se ministri Dardan Gashi me vendime të ndara ka mbështetur dy projekte mjedisore, njërin në komunën e Ferizajt dhe një tjetër në komunën e Suharekës. Me vendimin për përkrahjen financiare të projektit furnizimi dhe vendosja e kontejnerëve nëntokësor në Ferizajt që do të realizohet në bashkëpunim me USAID-in dhe Ministrinë e Pushtetit Lokal, Ministria e Mjedisit ka ndarë 30.000 euro. Ky lloj i vendosjes së kontejnerëve është i pari që do të jetësohet në Kosovë dhe do të jetë shembull për realizimin e projekteve të tilla edhe në qytete tjera të Kosovës.
Zyrtar të Ministrisë së Arsimit, Udhëheqja Komunale e Ferizaj dhe Ambasada e Luksemburgut në Kosovë promovuan sot profilet arsimore në qendrën e kompetencës, e cila po ndërtohet Skajrrugës Rexhe Bislimi. Kjo qendër, e cila pritet të fillojë punën vitin e ardhshëm shkollor, do të përkatisë teknik të farmacisë, audiometristë, ndihmës të ortopedit, teknik të ortoprotetikës, ndihmës të kujdesit shëndetësor social dhe teknik të optikës. Në qendrën e kompetencës në Ferizaj edhe mëtej po bëhen punimet e vrazhda. Zëvendës ministri i arsimit Nehat Mustafa, i pari komunës së Ferizajt Agimaliu, ambasadori i Luksemburgut Pierre Weber e shumë zyrtar të tjerë nuk erdhën sot për t'i përuruar apo për t'i mbikëqyrur punimet e këtij objekti. Ata sot promovuan profilet që kjo qendër do të ofrojë në të ardhmen. Të pranishëm në këtë promovim ishin pak nxënës, por zëvendës ministri i arsimit Nehat Mustafa tha se në një tjetër fazë do të bëhet sensibilizimi i nxënësve për rëndësinë e qendrës së kompetencës. Sot nuk po përorojmë shkollën, sot po i promovojmë profilet. Në mënyrë që këta 4 muaj sona kanë mbetë me pos mundësi ju së bashku me drejtorinë komunale të arsimit, me departamentin e arsimit profesional që e kemi mbrenda ministrisë së arsimit, me hyjnësisë në shkollë të komunës Ferizajt, po jo vetëm Ferizajt, edhe të Kaçaninku, të Shtimës, Shtërpës, dhe me tonë pjesa që i takon rajonit Ferizajt, ti spjegohet si cilit nxënës, cili është interesi i tyne që të bëhen pjesë e kësaj shkolle, të startohet me radhë 200 nxënësa në mënyrë që pas 3 viteve të arrijet numri deri në 600 so parashijet që do të ketë kapacitet kjo shkollë. Ambasadori i Luksemburgut në Kosovë, Pierre Weber, tha se qeveria e Luksemburgut është shumë interesuar të ndihmojë zhvillimin e arsimit në Kosovë. Kam kënaqësinë me ju përshëndet sot këtu në këtë shkollë, që është një bashkëpunim midis qeverisë Kosovës dhe qeverisë Luksemburgut, për me ndihmu Kosovën sa i përket arsimit profesional. Na do të shkojmë përpara. Na do të ecim përpara me zhvillu Kosovën, me zhvillu shoqërimin, me zhvillu krejt botën, vetëm përmes edukimit. Edhe edukatorët edhe mësues që janë këtu, drejtorët të shkollës ju, krejt keni qëtë përgjegjësi e shenjtë për me ndihmu nxënësit për me shku përpara. Edhe kryetari Ferizajt Agimaliu shprehet krenar që qendra e kompetencës po jetësohet në Ferizaj. Në këtë promovim, në këtë ndërtesë, e cila do të përfundojë punimet në shtator, dhe sot është ky një moment, jo vetëm për të falendëruar, por edhe për të ftuar prindrit, për të ftuar nxënësit që të bëjnë pjesë e këtij kontingjenti të arsimit, i cili do jetë i sigurt në ndërtimin e të ardhmes tonë. Qendra e kompetencës në Ferizaj do të kushtojë mbi 4 milion euro. Ministria e Arsimit dhe Autoritetet e Arsimit në Ferizaj bëjnë sot të ditur se në shtator pritet fillimi i punës së qendrës së kompetencës, e cila është menduar si një shkollë avancuar e kujdesit shëndetësor. Në këtë shkollë do të përgatiten teknik të farmacisë, audiometris, ndihmës të ortopedit, teknik të ortopretetikës, ndihmës të kujdesit shëndetësor social dhe teknik të optikës. Që nga shpallja pavarësisë në shkurt të vitit 2008, marrëdhënia ndërmjet institucioneve të Republikës së Kosovës dhe Onmikut ka qenë e paqartë. Kjo çështje është trajtuar në një turist të organizuar sot nga Instituti Kosovar i Paqes në bashkëpunim me Departamentin e Shkencës Politike të Universitetit të Prishtinës. Krahas përpjekjeve për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë, Kosova duhet të zgjidhë edhe problemin e marrëdhënieve me Onmikun në mënyrë që të fuqizohet legitimiteti ndërkombëtar i shtetësisë së Kosovës është konstatuar në Tryez. Sa i përket shkencës skenarëve dalës, u tha se antarësimi i Kosovës në Kombet e Bashkuara përmes Asamblesë së Përgjithshme mund të rezultojë me statusin e antarit vëzhgues për Kosovën dhe ky nuk është një opsion racional. Opsion tjetër është që pas implementimit të marrëveshjes për normalizimin e raporteve mes Kosovës dhe Serbisë mund të kërkohet një rezolutë e re që do të sponsorizohet nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Largimi i Onmikut nuk përbën një gjë të madhe për sa i përket gjendjes faktike në teren dhe në politikën e brendshme. De facto Onmiku në Kosovë është person non grata dhe pa fuqi, u tha në Tryezë. Dy persona sulmuan sot ekipin e Klan Kosovës që kishte dalë për ta përgatitur një kronik në Malishev. Sulmuesit, përveç që lënduan dhe i shkaktuan shqetësime gazetares Gresa Jashari e kameramanit Gramos Bajqinovci,
i morën ekipit edhe kamerën dhe u larguan nga vendin ngjarjes me një makinë. Por nuk ka kaluar më shumë se një orë dhe të dyshuarit janë arrestuar nga policia, ndërsa kamera i u kthye ekipit. Rasti tani po hetohet nga policia. Lidhur me këtë rast kanë reaguar shoqatat e gazetarëve të Kosovës, të cilat u bëjnë thirrje organeve të drejtësisë që sa më shpejt të zbardhin këtë rast. Meteorologët edhe për nesër parashikojnë të mbajë më të me diellë dhe i ngrohtë, kurse temperatura më e lartë e ditës pritet të arrijë deri në 27 shkallë Celsius. Shikues të nderuar, kaq kishim për këtë edicion të lajmeve në televizionin Tema. Ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicione tjera.